Zoti Shell, në një intervistë në Euronews Albania, Spartak Brau ka thënë që Sali Berisha ka patur 9 ministra ish sigurisë. Unë nuk merrem me Spartak Brau dhe me asnjëri, edhe as me numra. Qose dikush tashmë është ligji është miratuar, të shkoj pas 2 javësh në atë zyrën e autoritetit, të kërkoj dosjen e kujt i pëlqej dhe ta publikoj. Kaq është, është shumë e thjeshtë. Ta bëjte që ja, ligji u miratua, të çfarë kërkon shumë. Atëherë edhe ky ligj shërben për diçka atëherë. Jo. Ja, një sekond, ky ligj. Jo, meqenëse po flasim të kërkoj, atëherë edhe ky ligj shërben për diçka. Ja, nëse ja jep të dosje komite ai grupi autoriteti sipas urdhit që do marrë nga Rama, ja për të shërben. Nëse ja jep atë dosje autoriteti sipas urdhit që do marrë nga kjo majorancë, për të shërben zonjë. Ka dhe elementë të tjerë që mund të flasim. Do ta zotë parajgjykojmë autoritetin zotë Ishe. Çiko, unë autoritetin e parajgjykova rënd që kur ndodhi çështja e Metës. Ja po ja them kështu. Ishte e turshme. Ishte një veprim absolutisht i pa rregullt. Gjithajo tunaj dhe edhe inkuizicion që u krijua, absolutisht, dhe ky ligj u stimulua nga ajo gjë për ta përdorur si mjet të tillë. Pra kjo jemi. Pra qëndrimi jonë është qëndrim politik, s'ka lidhje fare me problemet e një deputeti a dy deputetësh. Ne morëm një vendim politik që do bëjmë të qëndrim nga këtij ligji. Morën një vendim politik që do sjellim ligjin e ilustracionet, ato që thatë juve, që zgjidh atë çështje. Pikrisht, asa e zgjidh tash, jam dakord fare, me shumë vonesë. Po dy ligje tjera që kemi pas ilustracionin janë abroguar. Prandaj morëm të qëndrim. Kjo është esenca. Ndërsa kush ka akuza për persona të veçantë, le të presi të hy fuqi i ligjit, se është shumë shpejt. Pastaj të marrin lejet e Rama, e të kërkojë dosjen se po si ta leje kjo qeveri, nuk do anxhiri do dosjen atë deri të bindur.